Si mund të mbrohet besimtari nga magjia, nga sulmi i xhinëve, nga xhelozia, nga mësyshi e kështu me radhë? Së pari çdo musliman duhet të ketë bindje dhe duhet të jetë i sigurt se nuk ndodh asnjë gjë pos me lejen e Allahut Azza wa Jall. Tha Allahu në Kur'an: "Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah." Ata nuk kanë mundësi që t'i bëjnë dam dikujt pos me lejen e Allahut Azza wa Jall. Edhe nëse ndodh një gjë e tillë, edhe nëse ndodh një sprovë e tillë, nuk ndodh ndryshe pos me lejen e Allahut Azza wa Jall. Çdo gjë ndodh me caktimin e Allahut Azza wa Jall. Mirëpo, para se të ndodhë, apo që të mos ndodhë, çka kërkohet prej neve, që ne të jemi më të mbrojtur, që ne të jemi më të sigurt prej rreziqeve të tilla. Besimtari çdo herë, sa më shumë që i shton punët e mira, është më i mbrojtur, sa më shumë që i shton punët e këqija, është më i rrezikuar. Pra bëhet dallim i madh në mesin e njerëzve. Ai i cili jeton me abdes, ai i cili jeton me namaz, ai i cili jeton me Kur'an, ai i cili jeton me ibadete, ai njeri është ma i mbrojtur, është ma i sigurt, ai i cili jeton me harame. Fatkeqësisht, ai i cili ditën edhe natën e ka pa abdes, ai i cili ditën edhe natën e kalon pa namaz, ai i cili jetën e ka pa Kuran, ai i cili jetën e ka në harame, ai i cili jetën e ka në gjunahe, atij të cilit i kalon koha në bastore, ai i cili edhe gjumin e ban duke dëgjuar muzikë, ai i cili jetën e ka në harame të mdhaja, ai në shumë raste është ma i rrezikuar, nuk ka vënduar mbrojtje, nuk ka vënduar perde, nuk ka vënduar masa shtesë sigurie që mos të rrezikohet, andaj punët e mira, ibadetet ndaj Allahut Azza wa Jall e mbrojnë njeriun nga gjërat e tilla dhe nga rreziqet e tilla. Gjithashtu besimtari që të jetë i mbrojtur duhet të lexon sa ma shumë Kur'an e sidomos disa ajete apo disa sure për të cilat na porositi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili lexon dy ajetet e fundit të surës Bekare në mbrëmje do t'i mjaftojnë atij deri në mëngjes. Allahu do ta mbron. Ai i cili i lexon këto dy ajete, cilat janë këto ajete? Janë ajetet e njohura Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun deri në fund të këtyre ajeteve. Në mbrëmje, ai i cili i lexon këto dy ajete. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e porositi njërin prej sahabeve duke i thanë, thuaj në mëngjes edhe në mbrëmje nga tri herë, thuaj Kul hu Allahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Lexoj këto sure në mëngjes nga tri herë dhe në mbrëmje nga tri herë, do të mjaftojnë për çdo gjë, për çdo rrezik, për çdo sulm, për çdo dam, për çdo sprovë, Allahu Azza wa Jall do të mbron, ngase ti i ke marrë shkaqet, i ke marrë sebepet e mbrojtjes. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregoi Ebu Hurejrës radiallahu anhu, i cili në një natë prej netëve ishte rojtar. Ebu Hurejra e ruante pasurinë, mallin që është tubuar nga zekati i muslimanëve. E la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rojtar atë, duke ruajtur natën e pa një njeri i cili mundohej që të vjedh, që të merr prej pasurisë së muslimanëve. Ebu Hurejra e kapi atë. O ti filan, Ti i cili mundohesh me e marrë pasurinë e muslimanëve, do të dërgoj ty te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha o njeri, më liro, më lësho, ngase e kam prej zori, kam familje, kam fëmijë të uritur, për atë kam dasht me marrë. Ebu Hurejra e lëshoi atë. Ditën e nesërme i tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "O Eba Hurejra, të ka gënjy. Do të vije përsëri. Ebu Hurejra e priste natën ngase me siguri, me garancë, ky njeri do të vjen përsëri. Natën erdh ky njeri përsëri që të vjedh nga pasuria e muslimanëve. Ebu Hurejra e kapi atë. Tha do të dërgoj ty te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha më liro edhe një herë, më lësho ma fal edhe një herë se prej zorit të madh e kam, kam familje dhe kam fëmijë fukara nevojtar për urinë e tyre kam rrezikuar. Ebu Hurejra nga dhimbja për këtë njeri e liroi atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, të ka gënjyer. Përsëri do të vjen. Ebu Hurejra e vendosi që nëse e kap këtë herë, herën e tretë do ta çon këtë njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Natën e tretë erdh ky njeri, e kapi Ebu Hurejra, tha sonte ma nuk ka zgjidhje. Sonte ma nuk ka lëshime, do të dërgoj ty te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha a don që të tregoj diçka me rëndësi, që nëse e thua do të jesh i mbrojtur nga shejtanët, do të tregoj ty një gjë të dobishme, të rëndësishme, do të jesh i mbrojtur. Nëse më liron, Ebu Hurejra tha, tregom do të liroj. Tha nëse e lexon Ajetul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, do të jesh i mbrojtur prej shejtanëve. Ebu Hurejra e liroi atë ditën e nesërme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "O Ebu Hurejra, çka bani ai njeriu që e zune, që e kape?" Tha: "Ja Rasul Allah, më tha, do të tregoj një gjë me rëndësi nëse më liron dhe më tregoi." Më tha, nëse e lexon Ajetul Kursi, do të jesh i mbrojtur nga shejtanët dhe nga gjërat e tilla, nga rreziqet e tilla që mund ta godasin njeriun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, "Sadaqaka wa huwa kadhub", ta ka thënë të vërtetën edhe pse ai është gënjeshtar i madh. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, O Eba Hurejra, a e di kush ka qenë te ti tri net me radhë? Tha jo ja Rasul Allah, tha te ti tri net me radhë ka qenë shejtani. Ai ka qenë shejtani në formë të njeriut, të ka treguar që shejtanët frikësohen, ikin, largohen nga ai njeri i cili e lexon Ajetul Kursi. Mirëpo çka mund të themi ne që sot sa prej muslimanëve apo sa prej të rinjve nuk e dinë ajetul kursi. Subhanallah, në kohën e diturisë, në kohën e mësimeve të shumta, në kohën e përparimit të madh, në kohën që ti sot i sheh njerëzit të aftë për shumë gjëra, është i aftë në tregti, është i aftë në punë, është i aftë në gjëra të ndryshme, është i aftë në biseda të ndryshme, ka njohuri të vendit, ka njohuri botërore, ka njohuri të ndryshme, nëse i thua që disa gjëra elementare të fesë së Allahut Azza wa Jall, ndoshta nuk është në gjendje të ju del deri në fund. Një musliman të cilit i mungon ajetul kursia, Ai musliman ka mangësi të madhe. Aq është i rëndësishëm ky ajet, sa që kërkohet nga besimtari të lexohet brenda ditës për çdo ditë nga 8 herë. Kur ta lexojmë atë, thuaje ajetul kursi pas namazit të sabahut, pas namazit të drekës, pas namazit të ikindisë, pas namazit të akshamit, pas namazit të jacisë. Thuaje ajetul kursi në dhikrin e mëngjesit, në dhikrin e mbramjes, në dhikrin para gjumit. 8 herë e lexon ti ajetul kursi, a je i mbrojtur? Je shumë ma i mbrojtur. A je i siguruar? Je shumë ma i siguruar, ngase ti vetëm në një anë ke caktuar 8 rojtarë që të ruajnë ty, mos të flasim edhe për rojtarët tjerë. Andaj ai i cili don që ta mbron vetveten, duhet ta mbron atë me punë të mira, me Kur'an, me dhikr, me dua, me ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall. E nëse ndodh, nëse ndodh sprova, nëse ndodh goditja, e që fatkeqësisht kemi raste të mjaftueshme nëpër shumë familje, të cilat të cilat kanë sprova të tilla, kanë ndonjë anëtar i cili është i prekur nga një gjë e tillë, atëherë besimtari, ashtu siç e kërkon mbrojtjen, ashtu e kërkon edhe shërimin. E si bahet shërimi? Shërimi nuk bahet përveç se duke ju kthyer Allahut Azza wa Jall, duke e lut Allahun Azza wa Jall, duke kërkuar shërim nga Allahu Azza wa Jall, duke ju kthyer Kur'anit, me Kur'an përsëri bahet shërimi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirkan, Nuk ka ndalesë për rukje që njeriu të ban rukje, të fryhet vetëm me Kur'an, nëse në atë rukje nuk ka shirk, pra nëse nuk drejtohet tek magjistarët, tek sihirbazët, tek falltorët, tek xhinxhitë, tek mashtruesit, tek dolloverxhitë, tek vjedhësit, tek ata që ua prishin jetën njerëzve, po drejtohet ku? Në Kur'an, drejtohet në Islam, drejtohet në mbështetje ndaj Allahut Azza wa Jall, atëherë vjen zgjidhja me lejen e Allahut Azza wa Jall. Kështu ndodhi me një prej sahabeve, i cili quhet Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu, të cilët ishin një grup i besimtarëve, kaluan pranë një vendi, dashtën që të pushojnë në ndonjë shtëpi, mirëpo ata njerëz nuk i pranuan ata, qëndruan jashtë tyre, mirëpo prisi i tyre u kafshua nga akrepi. Prisi i këtyre njerëzve u lëndua, u munduan që t'i gjejnë zgjidhje edhe shërim, mirëpo nuk e gjetën atë, atëherë erdhën te këta besimtarë, thanë, mos ka ndonjë zgjidhje për prisin tonë, mos keni ju ndonjë ilaç, ndonjë shërim për zotriun tonë, Çka ka ndodhur me te, është kafshuar prej akrepit, është rrezikuar prej helmit. Ebu Said el Khudri ishte në mesin e tyre. Tha mirëpo ju nuk na pritët neve, ju nuk na pranuat neve brenda, andaj ne e kemi një kusht, kërkojmë prej juve disa dele. Nëse na jepni ju ato, ne do të mundohemi që ta shërojmë atë. Ia pranuan kushtin Ebu Said el Khudri, radiallahu anhu, e fryu këtë njeri vetëm me një sure, vetëm me Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, deri në fund të sures, Allahu Azza wa Jall e shëroi këtë njeri, ia dhanë delet, u kthyen në Medine, dashtën që t'i marrin mirëpo thanë, së pari do t'i bëjmë pyetje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a janë të lejuara këto dele për neve, a janë hallall, ngase ne i morëm prej atij njeriu, i thanë ja Rasul Allah, kështu ka ndodhur dhe ne i kemi marrë ato, a na lejohen neve? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ato ju lejohen juve, bile një pjesë prej saj, ma sjellni edhe mua, që t'ju tregon se një gjë e tillë është hallall nëse kushtëzohet për shërimin e një njeriu. Pra shërimi bëhet vetëm me Kur'an. Dhe shërimi mund të bëhet me gjëra të cilat janë të dobishme për shëndetin e njeriut, me mjaltë, me vaj të farës së zezë, me hurma axhue e kështu me radhë. Nuk bëhet shërimi me hajmali, nuk bëhet shërimi me nuska, nuk bëhet shërimi duke shkrirë plumb, nuk bëhet shërimi me gjëra të tilla, shërimi bëhet vetëm me atë që e cakton Allahu Azza wa Jall. Kur'ani është jetë për neve, Kur'ani është shërim për neve, Kur'ani është shpëtim për neve, Kur'ani është modeli dhe ai i cili na e mëson neve jetën se si duhet të ecim deri në fund të kësaj dunjaje, që pastaj të dalim para Allahut, ashtu si Allahu është i kënaqur. Ne e lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na mbron neve dhe familjet tona nga magjia, nga mësyshi, nga hasedi, nga sulmi i xhinëve. Allahu Azza wa Jall, të gjithë ata të cilët janë të sprovuar, Allahu t'i shëron. Të gjithë ata të cilët janë të sprovuar, Allahu t'i shëron. Të gjithë ata vëllezër dhe motra që janë të sprovuar, Allahu t'i shëron. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimanët kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tanë Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tanë Allahu t'i shëron. Të burgosurit tanë të pafajshëm Allahu t'i liron. Të vdekurit tanë Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i tij të na shpëton, në Xhennetul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.